Ndërkohë vetëm ndoshta nuk është në komunat ku ju udhëheqni. Jo, ne kryesisht në komunat që udhëheqim jemi vetëm. Nuk kem partner lokal, për arsye se kem kriju shumica me qytetarë dhe me pjesë tjera të shoqënisë. Qënë se keni pozitin e tilë, pra sekretar elektoral, njëri në shtanjëri kryesori, cili bën organizimin rrazgjedhjeve në PDK, a ishte më vështirë me lidhë koalicën me vendosin, apo me prish? Po, ne, fillimisht, në atë kohë si organet drejtuese të partisë, kemi dhënë autonomi të plotë degëve tona lokale që të shohin interesin më të mirë për qytetarët dhe kemi bashkëpunuar me parti tjera për të arritur drejtë fitore mes dy raundëve, po edhe më tutje pas zgjedhjeve që të jemi pjesë e pushtetit, jemi partia që kemi fituar më shumë ti komuna, po jemi edhe partia që më shumë ti bashkëverisë me parti tjera, përfshirë me LDK-n në Prishtinë apo me AK-n dikun tjetër, apo me LDK-n në Prampej, kemi bashkëpunuar edhe me vendosjen dy këto dy komuna, degë tona lokale janë mundu që t'jenë t'jabin kontributin që t'keni qeverisje kualitative dhe shumicën e këtyre komunave drejtarë tonë kanë qenë drejtarë që në bazë të organizatave që kanë përcjell punën e kuvendeve komunale dhe të ekzekutivit kanë qenë jashtëzakonisht vlerësuar. A hynë... Dhe i falenderoj për kontributin që kanë dhënë edhe për respektin që kanë bënë ndaj vendimeve të partisë. A e në këtë frymë, si themi edhe shkarkimi i nën kryetare sot të komunës së Veçanit nga zoti Peci, me qenë se njëta tha që kjo po bëhet për shkak të ndoshta afërsisë që zonja Pantoveç që kishte me kryeministin Kurti. Po, aja se ka kuptu drejt pozicionin e saj, kryetari zoti Peci ka dhënë gjithë argumentet ti për shkarkimin e saj, aja është dosht me kuptu që ka mbruar zoti Peci, ka qenë kryetare saj, në asë një ras nuk është dosht, ta nashkalej, ta te kalej, pas mirët me qështet që nuk i përkasin, asaj edhe të punejnë interes qytetarëve të komunës cilës ka qene caktunën nga kryetari Peci edhe aji pas e ka po që gjitha këto meta kanë për cilë, e ka shkarku sëtë, ka mori vendim drejt besej. Do me thonë, a ka dyshime që zonja Slagjana Pantoveç ka qenë njeriu gruaja, si themi kështu e cila ka pasur lidhje politike me Albin Kurtin? Është një person anonim që besej për hartë parja kënë ndëgju emrin në këtë pozicion që ka ndru zoti Peci edhe bëndaj që atë përfundën edhe karjera saj. Me kaq? Me kaq. Për pas këture masave që keni marë në nivel lokal, ju keni vendosur edhe të bojkotoni punën në kuvendit, në fakt duke shkuar në kuvend, për duke mos votuar ligje dhe marveshje në komisione në kuvend. A me ndoni se mund të bëjë edhe kjo dam, zotri Gjoshi, në këtë njërë një sjeli opozitare për dëkës, a mund të blokoj, marim shambull, marveshje në tërkomtare? Kosova në dy vitet e fund ka posë opozitet matë konstruktive, matë kulturune në ndonjarë. Përveç që jemi munduar të mbrojmë interesin qytetar duke ngritur interpelanca, pyetje parlamentare, duke propozuar ligje, kemi propozuar alternativa problemet kryesore. Por sot Kosova nuk është situatë normale. Edhe si rezultati i saj, na kemi marrë disa veprime, cilat pakten janë ende shumë të buta, karshi rrezikut me cilën është i ballafaçur Kosova. Na kemi ndesh të tërheqim vëmendjen edhe qeverisë, edhe kuvendit Kosovës, që nuk janë duke kalune për një fazë nërmale. E kanë pru vendin me një situatë ku e kanë rëndit karshi shtete si Bjelorësia, Sërbska Republika, vendet tila, cëtë kanë sankcionin nga Bashkimi Evropian. Edhe ne si opozit do të nga gjukon të historia, po të mershëm në i qëndrim tjetër që ishte lojal ndaj qeverise, cila për dërgan vendin drejtë omnires. A me ndoni se do të funksionojnë këto veprime opozitare pas i është aktivizuare dhe një dhe demokratike në Kosovës edhe alianca pra në rritë?